Jo të gjithë ata që humbin lejen e drejtimit arrin ta rifitojnë ato lehtësisht. Vetëm 6 kandidat kanë kaluar me sukses testimin e fundit ritestues nga 36 persona të riregjistruar për të rimarrë lejen e drejtimit. Shifrat janë bërë publike nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor, e cila thekson rëndësinë e përgatitjes dhe përgjegjshmërisë së drejtuesve në qarkullim. Që për nisjes së fushatës në qershor të vitit 2022 janë riregjistruar 3505 kandidat. Prej tyre vetëm 485 ose 13.8% kanë arritur të rifitojnë lejen e drejtimit. Sipas DPSHTR-s, këto janë tregues që ritestimi synon të garantojë rikthimin në qarkullim të drejtuesve më të përgatitur dhe më të përgjegjshëm. Përpara testimit, kandidatët mund të praktikohen përmes burimeve zyrtare të Drejtorisë së Përgjithshme të Shërbimeve të Transportit Rrugor, përfshirë simulimin online dhe aplikacionet për telefonat celular. Ndërkohë, prej 4 ditësh kanë hyrë në fuqi ndryshimet e reja në kodin rrugor. Masat e reja synojnë rritjen e sigurisë rrugore, ndërgjegjësimin e drejtuesve të mjeteve dhe uljen e numrit të aksidenteve. Me ndryshimet e reja janë shpërsuar masat ndaj sjelljeve të rrezikshme në rrugë, mos rregullimit të shpejtësisë në rrugë me fushpamje të kufizuar, përfshirë manovrat agresive, të cilat konsiderohen ndërsjellje që rrisin ndjeshëm rrezikun për aksidente. Një ndryshim tjetër në kodin rrugor është dhe heqja e konvertimit të pezullimit të lejes së drejtimit të lëshuar nga Shteti Shqiptar me pagesën e njëshuar sa 2 fishi masës administrative maksimale të parashikuar për normën e shkelur. Mesazhi i autoriteteve është i qartë, rrugët kërkojnë drejtues të përgjegjshëm. Për ata që duhet ta rifitojnë lejen e drejtimit, shifrat tregojnë se përgatitja për ritestim nuk është thjesht një formalitet.